Unë jam konsekuent në qëndrimin tim ligjor dhe politik në cilën gjukata e Tiranës ka pasur detyrimin që këtë organizat politike ose të qoj drejt ndarjes, ose të qoj drejt shpërndarjes. Jo se të mund, po sepse kështu parashikon ligji për partit politike në rastet kur një forcë politike e qon konfliktin në këtë grad ku marveshja nuk ekziston. Dhe po të shikojmë, dhe më tënë, jemi futur në një spirale ku Berisha ngre Padi kundër Bashës, Basha ngre kundër Bardhit, Bardhi kundër Bashës, kundër Alibejit, Alibeja ngre kundër Berishës, dhe nuk është çudi që vula po dëst përfundojnë Berlin të xhepi Kreshnikut. Aj banale është bërë kjo. Historisë do tjetë më e sigurët, madje. Dhe nuk jemi sigurët e kanë shqitje, apo e kanë me qira. Dhe qarë qmimi ka kjo vullë. Tani të vim të konkluzioni im për këtë parti. Dy njerëzit më të ndershëm të saj partije, dikush kanë ngelë. Kush? Prap janë Basha me Berisha. Pse? Dhe më shumë se hijenat e tjera. Pse e them këtë? E them këtë sepse fundja, egon e tyre politike, ata e kanë të hapur. Të dy thonë, kjo është tokë e zanën. Pse, kjo është ndershmëria në politikë, Kreshnik? Prit, ti jesh egoist pra, ta, edhe ta bësh betejën për veten? Do ta argumentoj unë pse. Kjo është më ndershme, sepse praktikisht ky konflikt vjen prej hienave të cilat njëherë mbushin stadiumin e Sali Berishës, njëherë mbushin sheshin e Lulzimbashës dhe njëherë shkojnë të njëri, njëherë shkojnë të tjetëri e para. E dyta, Lulzimbasha dha dorëheqje për para një viti. Dhe dha pikërisht kur qenë zgjedhjet në 6 mars, në Rogozhin, edhe në 5 bashki të tjera. Pa. Një vit, ajo parti ishte pa kryetar. Dhe debati që ne së bashku e ndëruara, në Hilli, kemi zhvilluar në këtë studio, ka qenë si mundet kjo parti të drejtohet pa kryetar dhe të drejtohet nga një njeri deleguar. Dhe të gjithë këta që sot janë kurriz të Bashës dhe thonë kongresi është i paligjshëm, janë ata të cilët ja vunë shishën e qumshtit dhe ja ruajtën karrikën Lulzimbashës. Sepse Lulzimbasha nuk do rikthehej sot nëse këta që nga Gazmend Bardhi i pari do e kishin quar Partinë Demokratike në një proces zgjedhjesh ligjore të ndershme të parabarta dhe për të zgjedhur organet drejtuese. Fakti që këta bën lojën e Lulzimbashës, e mbrojtën Lulzimbashën, i ruajtën vendin Lulzimbashës, po kur e panë që Sali Berisha është më i fortë, e drodhën dhe thanë, kemi më mundësi të bëhemi deputet të lista Berishës, se sa të lista e Bashës, se Basha s'ka gjën të rezi. Pra, këta hijena janë gjithë logaritarë. Logaritarë që hejtë etin me lapë... Mirë, në politikë edhe bëhen logaritë, Kreshnik. Po, jo logaritë në kurrisë të elektoratit, sepse gjysë milioni demokrat presin 10 vjetë protestojnë... Këto logaritë e Lulzimbashës që rikthehet kryetar si i shef tani. Çfarë do na ndodhi neve në 30 korrik mbasi të kthehet Luli, thua? Shiko. Po e bëj Lulzimbasha ka 10-9 avantazhe dhe një disavantazh përballë Sali Berishës. Avantazhi i parë është që ka buxhetin shtetror, është partia më e paguar në Shqipëri nga taksat e shqiptarë. E dyta ka traditën, që do të thotë ka një logo partie e cila votohet 33 vjetë. Dhe për inerci, logo ka vlerën e vetë. E treta, trashëgon një pjesë të strukturave, të cilat kanë qenë të ngritura. E katërta, ka një parti të gatshme, dhe jo një parti të re. E pesta, është 30 vjetë më i ri se Sali Berisha, që do të thotë, Lulzimbasha dhe po humbi këto zgjedhje. Bën logarit që Berisha s'do jeti përjetshëm aty dhe do i vi dita, do thotë unë jam edhe hajdeni tani me mua, se s'keni që bëni ma. Është 46. Në logarinë e tij thotë pra kam favor kohën po thotë. Ka 56. Unë jam të presi. Kurse një sekond pra, ky është një avantazh shumë i madh mosha. Avantazhi tjetër është avantazhi 6 është mbështetja ndërkombëtare. E ka ende thua? Në krah krejt kund
Ata e përshëndetën Lulzim Bashën kur u largua, e uruan. Lulzim Bashën e ka pikë mikë akoma. Pa përshëndesin, mirë se erdhe. Se duhet të rikthejnë mbrapsht ato që ka thënë. Po, mos ma ndërprisni analizën. Të gjitha këto nuk janë avantazhe për shkak të cilësive të Lulzim Bashën. Janë këto, janë avantazhe rrethana të cilët e favorizojnë përballë Sali Berishës dhe Ilir Metës. Avantazhi tjetër, shtetin dhe spakun nuk e kanë në kurriz Lulzim Basha. Shtetin dhe spakun e kanë kurriz Sali Berisha dhe Ilir Meta. Pra, janë apro 10 avantaje të cilat Basha i kanë raport me Berishën dhe Metën qose bëhet kryetar i PD-s. Dhe nëse... Po avantajin e votave, ka o Kreshnik se miri numrove 10 avantaje. Po votat, a i ka... Po prit pra se unë thash 9 avantaje. Pra, ka dhe një disavantaj të matë, apo jo? Pa. Gruitë, tani vite ka jo. Oke. Tani, vim të zjedhjet, ky bëhet kryetari PD. Që ka një logo, që është logo e dytë në vënd. Pa. Shkojmë zjedhjet e 2025. Në zjedhjet e 2025 është treni i fundit i foltorës. Pra, i Berishës dhe i Metës. O marin pushtetin, o shkrien. Pse shkrien? Se 90 vjeç nuk do luftoj për pushtetin. Berisha. Pra Berisha e ka jetë avdekje 90. Pra, nëse reziston Basha dhe mbjeton, qoftë dhe me 10 deputet në 2025, mbas 2025, Basha shkon drejt rritjes, Berisha shkon drejt shkrirjes. Kjo është prognoza e zgjedhjeve. Ndërsa, si prit një sekond. Po. Unë thash të 10 deputete për allogarinë. Te një parti shumë e vogël, apo jo? 10, si jam pak 10 në fakt, Kreshnik, shumë i dhesh, si pas për logaritjeve. Unë parashikoj, unë parashikoj. Me 100.000 vota, 3 deputet, mori LSI, Kreshnik, të dish. Rëzimi Edi Ramës nuk do vi as nga Berisha, as nga Basha. Rëzimi Edi Ramës do vi nga 2 faktorë. Ose nga një opozitë re, ose nga brënda PS. Largë jemi nga ajo ditë, mirë. Brënda Partisë Socialiste. Kemi ko për ta diskutuar atë, se largë jemi. Nuk e qonë rëzimin e qeveri, regjimit e Tiranës nga Basha apo nga Berisha. Jo, ta kanë provuar çdo lloj formule. E kuptoj, mirë se kemi ko për ta bërë atë debat.